Përshëndetje, ju njohim më gjërësisht me edicionin kryesor informativ këtu në TV. Ndër të tjera do të ndiqni. Varfëria është ulur këmbëkryq. Në vendin tonë, sipas një studimi të Bankës Botërore, 1 në 3 shqiptarë është i varfër dhe jeton me më pak se $5 në ditë. Por gjithsesi parashikimet duken optimiste. Pritet që pas një viti të kemi ulje të varfërisë. Deputetët e rinj nga lista e opozitës kanë debatuar për herë të parë me kryeministrin Rama. Shkak është bërë reforma zgjedhore, ndërsa jashtë dyerve të parlamentit vendi është përfshirë në protesta. Opozitarët kanë qëndruar për 3 orë para kuvendit dhe fjalën sot e morën të rinjt, por dhe fermerët kanë bllokuar rrugët dhe derdhën qumësht. Shteti nuk do t'japë më para për të paktën 27% të personave me aftësi të kufizuara. Këtë parashikon reforma më e fundit. Synimi i saj është që këta persona që do të përjashtohen nga skema e ndihmës ekonomike të arsimohen dhe punësohen. Një në 3 shqiptarë jeton me më pak se $5 në ditë. Kjo e dhënë ka dalë nga raporti i Bankës Botërore për vitin 2018. Nëse bëjmë një krahasim, ka një përmirësim të situatës duke u referuar shifrave zyrtare, por gjithsesi jemi shteti me numrin më të lartë të varfërve në Europë. Niveli i varfërisë është shumë i lartë në Shqipëri. Në 2018, 1 në 3 persona rezulton i varfër. Sipas një raporti të Bankës Botërore, 35.2% të shqiptarëve jetojnë me më pak se $5 në ditë. Gjithsesi, vëret një ulje nivelit zyrtar të varfërisë në 2018 krahasuar me 2015. Pasi në 2015 të varfër kanë qenë afro 38% të popullsisë, dhe kjo ulje besohet të ketë ardhur nga zhvillimet pozitive në prodhim dhe në tregun e punës gjatë viteve të fundit. Shkalla e papunësisë vitin e kaluar zbriti në 12.3% dhe në arkun e 5 viteve ka rënë me mbi 5%. Megjithatë, pengesë për uljen e mëtejshme të varfërisë është dhe mosrritja e pagave. Sipas Instat, paga mesatare u rrit pas 5 vitesh vetëm në dhjetor të 2018-s, por ardhmja duket disi më optimiste se projekcionet e Bankës Botërore për vitet në vijim flasin se shkalla e varfërisë do të pësojë ulje me 33.5%. Ministria e Shëndetësisë ka hartuar një reformë që synon uljen e numrit të përfituesve të parave nga shteti. Bëhet fjalë për afro 27% të personave me aftësi të kufizuara. Qëllimi është që ata të integrohen në tregun e punës, të trajnohen dhe arsimohen. Por lind pyetja, ku do të gjejnë ata një punë kur vendi përballet me numër të lartë të papunëve? Numri personave që janë njohur zyrtarisht me aftësi të kufizuara në Shqipëri është 141.740, jo pak, por 48% e popullsisë të vendit. Pjesa më e madhe janë invalid pune, rreth 73.425. Ata përfitojnë si nga pagesat e sigurimeve shoqërore, ashtu dhe nga ato të skemës të mbrojtjes sociale. Po dhe pjesa tjetër, afro 68.315 fëmijë dhe të rritur me problematika të tjera janë pjesë e skemave të pagesave nga shteti. Nga këta të fundit, 19.060 persona marrin dhe pagesë për shërbimin e kujdestarisë. Lajmet për këta persona nuk janë as pak pozitive, pasi Ministria e Shëndetësisë është duke ndërmarrë një reformë për skemën e trajtimit financiar të kësaj shtrese, ku synohet reduktimi i parave në vitet në vijim. Deri në 2024 synohet të ulen me 27% numri përfituesve në këtë skemë, të cilët shfaqen aftësi të kufizuar të lehtë. Reforma e re synon të integrojë në tregun e punës personat me aftësi të kufizuara përmes shërbimeve mbështetëse të arsimit, formimit profesional dhe programeve të nxitjes të punës. Por ne na lindim pyetjet, ku do të gjejnë më pas punë këta persona? Nëse nuk gjejnë punë, me çfarë para do të jetojnë? Derisa këto ndryshime të implementohen, do të presim për të verifikuar se sa efektshme apo jo do të jetë skema e re. Deputetët e rinj të opozitës në parlament me sa duket u ambientuan dhe ka nisur të ngrenë tonet. Për herë të parë ata u përplasën me Ramën për reformën zgjedhore. Disa kërkuan dhe ndryshim të sistemit, por kryeministri ja u aktheu me kujnë duke ju thënë se duhet të pyesin edhe presidentin për marrëveshjet e mëparshme. Rama lëshoi dhe disa batuta për opozitarët që po protestonin jashtë. Deputetët e rinj të opozitës u përplasën për herë të parë në blok me kryeministrin Edi Rama në sallën e parlamentit. Shkaku bën ndryshimet në kodin zgjedhor. Opozitarët e rinj kërkuan ndryshim të sistemit. Unë kam ardhur këtu dhe kam qëndruar në këtë parlament për t'ju thënë të gjitha krave politik që ju keni bërë një marrëveshje me njëri tjetrin, për ta mbajtur njëri tjetrin këmbë, për të bërë rotacione politike me njëri tjetrin. Me këtë sistem ne kemi krijuar kushte për të pasur një zgjedhje shumë më
përfaqësuese të shoqërisë. Drejt për drejt me Edi Ramën replikoi Ralf Gjoni nga lista e LSI-s dhe Myslim Morrizi i përjashtuar nga PD-ja. Një lloj si ata jeni juve, se bashkë në një krevat keni qenë, kur i keni bërë ato ndryshimet dhe masakrën e kodit zgjedhor të 2008-s. Kur presidenti thoti legjitim, mos u merr me kë ishim ne në krevat, po shif pse ta thot ai ty. Erdhën 19 tutor, trafikant, bandit, hajdut. Më nxorë mallin e atyre që në lanë. Nga gjithë procesi i të ashtu quajturit dekriminalizim në grupin parlamentar të Partisë Socialiste të Shqipërisë në mandatin e shkuar, ka pasur vetëm një person me një dënim në të shkuarën. Kryetari i mazhorancës foli dhe për opozitën jashtë parlamentit, si kundër Basha më parë, Edi Rama përjashtoi të huajt si negociator. Ata mund të kenë akoma shpresë që këtu do vinë nga qielli negociator, edhe do na ulin tavolin, edhe do na thonë, hën tani djema, si do ta normalizojnë këtë punë. Ky kapitull do mbyllet tani. Çdo parti politike kur vjen në kuvend duhet ta mendoj mirë. Vjen në opozitë, është në opozitë, nuk ka xinxri finxri, jo jam në opozitë, po e dua pushtetin. Edhe pse ata kanë dalë jashtë parlamentit, Rama thumboi ish deputetët e Partisë Demokratike. Mundëm Sariun me të gjitha ata me radhë me Jozefinën e Meritvan Boden dhe nuk mund kemi do të lulin me gaz si e ka i Salianjin edhe me Ervin Dumën. Po jeni vetave. Mos bëni sikur këtu ju s'keni lidhje me ata. Ju jeni njësoj si ata. Opozita i rikthehet protestave para parlamentit. Fuqinë e kishin të rinjt dhe studentët. Ata folën për zhgënjimet me të cilat përballen çdo ditë. Si në çdo protestë dhe këtë ditë u shënuan disa incidente, por jo aq të forta sa në ato të mëparshmet. Ishte Edi Paloka që e mbylli përmes fjalës së tij protestën pasi Lulzim Basha ndodhej jashtë shtetit. Opozita ka protestuar me një skenar të ri. Zemra e protestës ishin studentët. Që në nisje të protestës u shënuan disa incidente, madje ka pasur përplasje dhe mes vetë protestuesve. Her pas here, turmat e protestuesve kanë tentuar të çajnë kordonin e policisë dhe nuk kanë munguar as tymuese dhe shashkat. Ranë në sy dhe pankartë të shumta dhe maska me imazhin e kryeministrit Edi Rama. Shumë studentë morën fjalën dhe përmendën premtimet e pambajtura të qeverisë. Unë jam Clarisa Rexhelaj. Jam një nga ato studentë që për muaj me radhë protestuan kundër kësaj qeverie, kundër reformave të dështimit të kësaj qeverie që na kanë vënë litarin në fytyn e studentëve. Sot po ndihem si parazit në shtëpinë time, se shoh prindrit e mi, të cilët nuk kanë mundësi të na paguajnë shkollën. Lën kafshatën e Bukës më një anë që të shkollojnë një fëmijë në kryeqytet. Situata për të rit dihet se sa e keqe është bërë. Kjo qeveri pretendon të na varë një trasmi shpinë e t'ju thotë rinis largohu nga Shqipëria. Kundër qeverisë folën dhe të rinjt e partive opozitare. Ata që ende nuk kanë lindur, por që do të vitë dita që do të na pyesin. Ku ishe ti? Ku ishe ti kur Edi Rama përthuri 500.000 shqiptar nga Shqipëria? Pas fjalimeve, protestuesit marshuan drejt godinës së kryeministrisë. Dhe mëtej e mbyllën tek selia blu. Fjalën e fundit e tha demokrati Edi Paloka, pasi Lulzim Basha ndodhe në një vizitë zyrtare në Gjermani. Ne që jetojmë këtu e dim shumë mirë se cili është Edi Rama. E dim cila është qeveria e tij. Prandaj jemi në shesh, prandaj jemi në protestë, derisa i çporet, jemi bindur që dita që ai kryeministër që nuk përfaqëson as i për shqiptarëve të ndershëm do të largohet është e afërt. Fermerët kanë dalë sërish në protestë. Ata kanë bllokuar një nga rreth rrotullimet e Lushnjës. Kanë derdhur qumshin dhe kanë hedhur prodhimet bujqësore në rrugë. Shkak sipas tyre është bërë indiferentizmi i qeverisë e cila nuk po dëgjon kërkesën e tyre që të marrin më shumë para nga rimbursimi i TVSH-s pasi po falimentojnë.
fermer, grumbullues dhe përpunues të prodhimit të produkteve bujqësore vendase ju rikthyen protestave tek rreth rrotullimi i Savrës në Lushnjë, ku në mënyrë simbolike nderdhën bidon me qumësh në rrugë, por edhe hodhën frutat dhe perimet. Ata kanë dalë kundër vendimit të qeverisë për uljen e kompensimit të TVSH-s për produktet bujqësore. Protestuesit bllokuan rrugën me thirrjet mashtrues. Nga data 1 janar, qeveria duke vënë një taksë paligjshme grumbulluesve dhe përpunuesve të qumshit, po ju merr juve 20% taks nga çmimi i shitjes, duke detyruar përpunuesit që t'ia ulin çmimin e blerjes. Kjo është një masë e papërgjegjshme e qeverisë shqiptare. Fermerët ngritën jo vetëm problemin e TVSH-s, e cila i penalizon, por edhe të çmimit të naftës dhe të subvencioneve që për vitin 2019 kanë zbritur vetëm me 4 milion lekë. Mes të tjera, shpërndimet e fermerëve po shiten nën kosto. Një vit më parë, Fondi Monetar Ndërkombëtar parashikoi se ulja e TVSH-s për bizneset e vogla me marrësh fitimi deri në 2 milion lek nga 5 që ishte më parë do ndikonte negativisht në buxhet. Dhe në fakt ka ndodhur pasi kjo kritikë është publikuar nga vetë FMN në raportin e asistencës teknike për administrimin e të ardhurave. Me detajet ju një kronika në vijim. Fondi Monetar Ndërkombëtar shfaq kritika për efektin që ka sjellë në buxhet ulja e pragut të TVSH-s për rikthimin e vonesave në ribursimin e TVSH-s, si dhe ka dhënë rekomandime për mbledhjen e detyrimeve të papaguara nga bizneset. Kujtojmë këtu që pragu i TVSH-s për biznesin e vogël me fitim nga 5 deri në 2 milion lek filloi të zbatohet nga 1 prilli i vitit të shkuar. Në raport thuhet se Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve u përball me një sfidë të madhe në 2018 për menaxhimin e zgjerimit të madh të regjistrit të TVSH-s pas reduktimit të pragut të regjistrimit. Prej këtij reduktimi u shtuan dhe 13.000 biznese të vogla në sistemin e TVSH-s për herë të parë në prill të 2018-s. Kjo problematik ka dalë nga raporti asistencës teknike për administrimin e të ardhurave. Në këtë situatë, FMN rekomandon se duhet të ruhet ritmi i ndryshimit në mënyrë që të arrihen objektivat e reformave. Megjithatë, FMN thekson se ky zgjerim i regjistrit të TVSH-s do të ketë një ndikim të vazhdueshëm negativ në ngarkesën e punës të drejtorive të tatimeve dhe në kostot e përmbushjes së deklarimeve për bizneset e vogla. Po këto hapa nuk do të sjellin rritje të konsiderueshme të ardhurave. FMN ishte që në fillim kundër uljes të pragut të TVSH-s, pasi parashikoi se ai do të rriste ngarkesën për tatimorët pa sjellë rritje të buxhetit të shtetit. Prej kohësh ajri ndotur është shndërruar në një nga vrasësit kryesor të njeriut. Studiuesit japin alarmin se të gjithë fëmijëve që lindin në ditët e sotme ju shkurtohet jeta mesatarisht 1 vit e gjysmë dhe shkaktar është pikërisht ajri toksik që mbizetron në të gjithë botën. Ekspertët ofrojnë edhe disa rrugëzgjidhje emergjente për qeveritë. Jetëgjatësia të gjithë fëmijëve të cilët lindin në ditët e sotme do të shkurtohet mesatarisht me 1 vit e gjysmë. Në këtë përfundim ka arritur një studim i fundit i cili jep alarmin se shkaki i një fenomeni të tillë është ndotja e lartë e ajrit. Ndotja e ajrit ka kontribuar në gati 1 në çdo 10 vdekje në vitin 2017, duke e shndruar në vrasësin më të madh se sa malaria, aksidentet rrugore apo edhe pirja e duhanit. Sipas raportit të fundit, në Jug të Azisë fëmijëve u shkurtohet jeta me 30 muaj, në Afrikën subsahariane me 24 muaj, dhe kjo për shkak të ajrit të ndotur shkaktuar nga trafiku dhe industria. Në Azinë Lindore, ndotja e ajrit do të shkurtojë jetën e fëmijëve me rreth 23 muaj. Megjithatë, jetëgjatësia parashikohet të jetë më pak se 5 muaj për fëmijët në botën e zhvilluar. Hartuesit e raportit u shprehen se ishte tronditse fakti që jeta e fëmijëve është duke u shkurtuar kaq shumë, duke kërkuar që qeveritë të marrin masa. Por përballë këtij rreziku janë jo vetëm fëmijët, por edhe të rriturit. Ajri i ndotur është shkaktar për rreth 41% të vdekjeve që lidhen me sëmundjet kronike pulmonare, 20% me diabetin e tipit 2, 19% me kancerin e mushkrive dhe 16% me sëmundjet e zemrës. Thirrja e specialistëve është që qeveritë të bazohen më shumë tek automjetet elektrike dhe energjia e rinovueshme. Azia Jugore është një nga vendet me nivelin më të lartë të ndotjes, ndërsa shtetet me ajrin më të pastër janë Kanadaja, Suedia, Norvegjia, Zelanda e Re, Brunei, Estonia, Maldivet e të tjerë. Të gjithë duam të jetojmë sa më gjatë. Ka disa rregulla të studiuesve revolucionar të cilat mund t'ju ndihmojnë të shijoni më shumë vitet. Ato janë ligje të thjeshta të jetës së përditshme, të cilat i anashkalojmë shpesh. Me to ju një in topic.
Ndër të tjera në këtë edicion kryesor informativ këtu në TV ndoqët. Varfëria është ulur këmbëkryq. Në vendin tonë, sipas një studimi të Bankës Botërore, 1 në 3 shqiptarë është i varfër dhe jeton me më pak se $5 në ditë. Por gjithsesi parashikimet duken optimiste. Pritet që pas një viti të kemi ulje të varfërisë. Deputetët e rinj nga lista e opozitës kanë debatuar për herë të parë me kryeministrin Rama. Shkak është bërë reforma zgjedhore, ndërsa jashtëdyerve të parlamentit vendi është përfshirë në protesta. Opozitarët kanë qëndruar për 3 orë para kuvendit dhe fjalën sot e morën të rinjt, por dhe fermerët kanë bllokuar rrugët dhe derdhën qumësht. Shteti nuk do t'japë më para për të paktën 27% të personave me aftësi të kufizuara. Këtë parashikon reforma më e fundit. Synimi i saj është që këta persona që do të përjashtohen nga skema e ndihmës ekonomike të arsimohen dhe punsohen. Ky ishte edicioni kryesor informativ këtu në TV. Për më shumë ju ftojmë gjithashtu që na vizitoni edhe në intv.al. Ne bashkë sigurisht do të rishihemi.